Shentori i ditës. Të nderuar dëgjues, përshëndetje. Edhe sot do të nisim së bashku leximin e sinaksarit ku do të njohim jetën e shenjtorëve që nderohen nga kisha jonë ortodokse. Më 28 të këti muaj, kujtimi ati tonë o shenarë Vasil Konfesori, shok asketizmi o shenarit Prokop de Kapoliti. O shenar Vasili, i veshur murg që në moshtë të vogël, në ndrejtimin në shën Prokop de Kapolitit, bërë një jetë plot me privime të shumta. I ushtruar në këtë mënyrë për të luftuar në asketizm kundër sulmeve të të ligut, arriti të kishte efikasitet, në betejën kundër ikonoklastëve heretik. E arrestuan të dërguarit e perandorit, por qëndroi palëkundur në besimin e drejtë. Pasi e torturuan duke i shkaktuar plak të rënda, veçanërisht në fytyrë, e futën në një burg të errët, ku qëndroi deri në vdekjen e tiranit Leon Izauri. Në këtë kohë pasi u lirua, së bashku edhe me Shën Prokopin dhe konfesor të tjerë të besimit, rifilloi jetën e tij asketike, duke të rrequr në pendim një numër të madh mëkatarësh dhe duke rikthyer shumë heretik në besimin e vërtet dhe në kungimin e kishës, si me fjalë, ashtu dhe me anë të shembullit të virtyteve të tij. Pasi bëri një jetë aq e lavdishme, u nisi gëzuar për në mbretërinë e qiejve. Në të njëjtën ditë kujtimi apostujve të shenjtë, Nimfasi dhe Evvuli. Këta dy shenjtor ishin nxënës të apostull Pavlit. Nimfasi ishte një fisnik i qytetit të Laodices, i cili mikpriste kishën që polinte në këtë qytet, brenda shtëpisë së tij, për të celebruar liturgjinë hynore. Evvuli, këshilltar i mirë, që përmendet nga Shën Pavli gjatë burgimit të tij të dytë, duket se është një nga të krishterët e shquar në shoqëri, të cilë qëndruan pranë apostullit gjatë ekzekutimit të tij. Kujtimi në martirit të shenjtë Nestori, episkopi i Madigos. Shën Nestori ishte episkopi i Madigos të Pamfilis, në kohën e përsekutimit të Decit, rreth vitit 251. Sapo mori nga perandori ediktin për përsekutimin e të krishterëve, guvernatori Poplius dërgoi trupa në të gjithë provincën me urdhër që të gjenin të krishterët dhe t'i detyronin me forcë që t'u ofronin sakrificë perëndive të rreme. Meqense e njihte reputacionin e madh të episkopit të Madigos, ai u tha ushtarëve: "Për sa kohë nuk e kemi në duart tonë episkopin, nuk do t'ja dalim banë asgjë kundër të krishterëve." I informuar më përpara për mbërritjen e të dërguarve perandorak, Shën Nestori arriti të shpëtonte të gjithë të krishterët e qytetit, ndërsa veç qëndroi në shtëpi, duke patur gjithë shpresën e përkujdesjen dhe ndihmën e Perëndisë. Kur mbërritën ushtarët, ai u paraqit përpara tyre i qetë dhe madhështor, dhe duke u armatosur me shenjën e kryqit, i ndoqi deri në gjykatë pa u bërë rezistencë. Kur i kërkuan të bindej urdhrave të perandorit, ai u përgjigj: "Unë i nënshtrohem urdhërimeve të mbretit të qiejve. Asgjë nuk arriti ta nënshtronte ose ta lëkunde, madje as torturat." Dhe kështu e çuan përpara guvernatorit të Perges. Rrugës ndodhi një tërmet i madh dhe një zë qelloru dëgjua për të inkurajuar shenjtorin. Në Perge u nënshtrua përsëri marrjes në pyetje, dhe ju përgjigj me një fuqi dhe siguri të madhe magistratit: "Edhe sikur ta turturosh trupin tim me të gjitha mënyrat, kurrë nuk kam për të mohuar emrin e Zotit tim Jesu Krisht." I varur në një pemë, psalte duke duruar tortura makabre.
Me pas guvernatori e dënoj të kryqëzoj, njësoj si mësuesi ti. Gjithmon kam qënë jam dhe do të jem me krishtin tim. I mbërthyer mi kryq, për shumë orë. Episkopi i shenjtë vazhdoj të nxiste të krishterët që ishen mbledhur atje për t'i qëndruar pra në qastet e fundit dhe pas ju lut Zotit për t'i ruajtur në bashkimin e besës. E dorëzoj shpirtin e ti duke thënë amin. Në të njëjtën ditë, kujtimi i hieromartirit të shenjtë Proter, kryepiskopi i Aleksandrisë. I ngritur në nderin e prifterisë nga Shën Kirill i Aleksandrisë, Shën Proter i shkëlqeu mand të virtytit dhe besës gjatë shekullit e 5. Kur Dioskuri, pasuesi i Shën Kirillit, deklaroi në favor të heretikut Eftik, ai mbeti patundur në ortodoksi, pavarësisht premtimeve dhe favoreve që i bëri kryepiskopi. Pas dënimit të Dioskurit në sinodin ekumenik të Kalqedonisë, Proteri u zgjodh nga etërit, kryepiskopi Aleksandrisë. Sapo Hierotonisë, një numër i madh njerëzish nga Aleksandria, e cila përkrahte monofizitizmin, u ngrit në revolt kundër tij. Forcat perandorake arritën ta shtyptin me vështirësi këtë kryengritje. Por kryepiskopi ende vazhdonte të haste një kundërshti të fortë në të gjitha argumentet e tij. Me që banoret e Aleksandrisë, e cila ishte hambari grurit i mbar perandoris, kërcënuan se do të pengonin transportin e grurit drejt Konstantinopolis. Perandori Markian dha urdhër që gruri të transportohet deri në Pelus dhe të mos shohi asnjë furnizim në Aleksandri. Banoret e qytetit, që u përballën shpejt me urin, shkuan tek episkopi i tyre, i cili u shërbeu si ndërmjetës dhe fitoi lehtësisht nga perandori revokimin e diktit të tij. Por intrigat e heretikëve, kryetarit e të cileve ishin Prifti Timothe, Menofken Machoku dhe Djaku Petro, të zhveshur nga Proteri, nga funksionet prifterore, vazhduan përsëri të nxirrnin pengesa dhe vështirësi. Në një natë pa hënë, Timotheu shkoi i maskuar në shkretë të tjerë, atje ku banonin shumë masket dhe murgj, dhe duke u hequr si ëngjël Zoti, ju urdhëroi murgjit të shkëpusnin veten e tyre nga kungimi me kryepiskopin Proterius dhe të shkonin në të nxisnin popullin për revolt. Kryengritësit të udhëhequr me shumë dinakëri shkuan në kishën kryesore të Aleksandrisë, i debuan të gjithë klerikët dhe zgjodhen Timotheun kryepiskop të Aleksandrisë. Kur mësoi për këto trazira, guvernatori ushtarak e deboi mashtruesin nga qyteti, por kjo mas nuk sodhi asgjë përveç se zemërimit të madh të turmës. Shën Proteri u arratis në këtë kohë, por i u shfaq në rrugë profeti Isaia dhe i tha, ktheu në qytet, atje kam për të pritur dhe për të të marrë vetë. Kur u kthye në Aleksandri, episkopi gjeti strehnë pagëzimore në kishës së Shën Kuirinit. Të njëjtën e madhe, ndërsa po kryente liturgjin, heretiket u sulen dhe u futen me dhunë në kishë, sulmuan shenjtorin dhe e torturuan. Pastaj trupin e tij të gjymtuar, e tërhoqën zvarë në përrugët e qytetit. Me pas e shprendan hiri në të gjitha anët, Timotheu mashtruesi dhe pararëndësi i vërtetë antikrishtit, luftoi me tërbim kujtimin e episkopit të shenjt dhe të Shën Kirillit, duke u hequr emrat nga diptikët dhe për t'i zëvendësuar me emrin e tij dhe të Dioskurit. Ai përsekutoi pareshtur miqt dhe të afërmit e tij, u vodhi pasurinë dhe dojgji fronin e ti episkopal. Këto ngjarje të përgjakshme shënuan ndarjen përfundimtare midis monofizitëve dhe ortodokseve, si dhe fillimin e dekadencës së kishës së Aleksandrisë. Sa po mësoj për masakrën e Shën Proterit, perandori Leoni i parë dha urdhër për shkarkimin e menjëhershëm të Timotheut, duke e shpallur të padenjtë të quaj i krishterë dhe internoi në Kherson. Perandori ndëshkoi ashpër për vrasësit e shenjtit, dhe në këtë mënyrë rivendosi rregullt në qytet. Sot gjithashtu është dhe kujtimi i 6 martireve nga Egjipti, shok të Shën Proterit. Kujtimi martirit të shenjtë Abricius, që vdiq nga shpata. Kujtimi atit tonë Oshenar Varsi, episkopi i Damaskut. Kujtimi Oshenareve Marana dhe Kira.
Në të njëjtën ditë, kujtimi martirës së Shenjtë Kirana, që mbaroi në tortura në vitin 1751. Sot gjithashtu është dhe kujtimi atit tonë oshënar Nikolaj Pskovit, i marë për Krishtin. Kujtimi atit tonë oshënar Shio, Simeoni, Murg në Gjorgji. Në të njëjtën ditë, kujtimi jetërve të anoshenar, Romani dhe Lupicini, themelues të manastirit e Kondatit, në malet Jura. Me ndërmjetimet e shenjtorve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona, amin. Ndoqët, shenjtorin e ditës.